Mirëmëngjes për gjithë nderuar shikues, ky është fleshi informativ në News 24. Kryeministri Edi Rama tha në organizatën e Kombeve të Bashkuara se mbështet transformimin e qendrës së urdhrit botror Bektashi në një shtet sovran brenda kryeqytetit shqiptar. Selia botrore e Bektashin dhe mirëpret shpalljen e nismës së jashtëzakonshme, siç e konsideron ajo për krijimin e urdhrit Bektashi si një entitet plotësisht sovran. Sipas reagimit, urdhri Bektashi do të fitojë sovranitet të ngjashëm me Vatikanin, duke lejuar atë të qeverisë në mënyrë autonome çështjet fetare dhe administrative. Kjo nismë nuk ka të bëjë me vetvendosjen, ne si as nuk po kërkojmë ndikim apo pushtet politik. Në vend të kësaj, ne po kërkojmë lirinë për të vazhduar traditën tonë shekullore të moderimit shpirtëror dhe përfshirjes fetare, theksoi kryegjyshi. SPAK ka përfunduar hetimet dhe ka çuar në gjyqi shkrytarin e bashkisë Himari Orgogoro dhe katër zyrtar të tjerë, duke i marrë ata të pandehur për tjetërsimin e pronave në Himar. Një sasi tritoli shpërtheu në portën e jashtme të një banese në fshatin Bushat të Vallit të Dejës, duke shkaktuar dëme të vogla materiale. Banesa në të cilën është vënë sasia e tritolit është në pronësinë e 62 vjeçarit Filip Dodaj. Ky i fundit tha se nuk ka konflikte me asnjë person dhe se nuk di arsyet e ngjarjes. Ai tregoi se ka parë në kamerat e instaluar banesë kur një person i maskuar hedh lëndën plasëse dhe largohet. Fqinjet e 62 vjeçarit kanë të tronditur se shpërthimi ishte i fuqishëm. Me anë të një vendimi të ri, gjykata kushtetuese i mbyll dyert kompensimit të profesionistëve të lirë që kanë parapaguar tatim fitimin 15% përpara se ligji të rrëzohej, po nga kjo gjykatë. Sipas vendimit të ri, rrëzimi i ligjit ka hyrë në fuqi pasi është botuar në fletore zyrtare. Dy shtëpi bari u zbulua në fshatin Gjan në Shkodër, ndërsa u arrestua në flagrans një 46 vjeçari cili dyshohet se kishte kultivuar bimët narkotike. Policia sqaron se lënda narkotike ishte në proces tharje, ndërsa u sekuestrua një armë zjarri Kalashnikov dhe municione luftarake. Gjykata e apelit në Tiranë ka liruar nga paraburgimi shtetasin italian Salvatore Di Tella, që vrau aksidentalisht kunatin e ti Nicola Loro gjatë një përplasje me jet ski në plazhin e Velipojës në 19 gusht të këtij viti. Fillimisht gjykata e shkallës së parë në Shkodër dha për italianin Di Tella masën e sigurisë arrest me burg me afat 60 ditor, por apeli në Tiranë rrëzoi duke zëvendësuar me masën garanci pasurore 10.000 euro dhe detyrim paraqitje. Qytetarët e Kuçovës po përballen me një situatë të pazakontë. 10 ravare bosh janë hapur në varrezat publike të qytetit duke shkaktuar shqetësim tek qytetarët. Ata akuzojnë një kompani private se i hap këto varre për të zënë vendin dhe për t'i shitur më pas. Izraeli dhe Hezbollahu shkëmbyen zjarr mëngjesin e kësaj të diele me avionët luftarak izraelit që kryen bombardimet më intensive në pothuajse një vit konflikt në të gjithë jugun e Libanit. Ndërkohë, Hezbollahu lëshoi një sër raketash thellë në pjesën veriore të Izraelit. Ushtria izraelite tha se goditi rreth 290 objektiva të shtunën. OKB-ja ka paralajmëruar se rajoni është në prag të katastrofës së afërt, ndërsa frika për një luftë të plotë në lindjen e mesme rritet. Të paktën 4 persona mbetën të vrarë dhe 10 të tjerë u plagosën nga të shtënat me armë zjarri në Birmingham të Alabamas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, njoftoi policia. Sipas disa personave, pra të armatosur qelluan me armë mbi një grup njerëzish në zonën Five Points, deklaruan autoritetet. Policia gjeti trupat e dy burrave dhe një gruaje në vendin e ngjarjes dhe një viktim e 4 të vdiq nga plagët e plumbave në spital. Presidenti i Francës Emmanuel Macron prezantoi qeverinë e re 3 muaj pasi zgjedhjet e përgjithshme në këtë vend sollën një parlament të paqëndrueshëm. Kabineti i ri udhëhequr nga kryeministri Michel Barnier shënon një zhvendosje vendimtare drejt të djathtës, edhe pse një aleancë e krahut të majtë fitoi shumicën e vendeve parlamentare. Kombet e Bashkuara miratuan një dokument për brezat e ardhshëm ku shtetet e botës angazhohen për të adresuar sfida nga ndryshimet klimatike deri tek të drejtat e njerëzit. Sekretari përgjithshëm Antonio Guterres e cilësoi atë si një mundësi që vjen një herë në një gjeneratë për të rishkruar historinë njerëzore. Ishte flesh informativ në News 24.